A vështirë sot me qenë grua? Mjaft vështirë. Shumë e kam përkrahjen. Sa vite jeni bashkë me to? 42, jemi njoftu me dashni. Ai person i njëjtë, qysh ka qenë në fillim? Veç ma i mirë. Tre djem. Vajzë nuk keni? Ja nuk kam. A të bet merak që s'ki vajzë? Shumë, po tret. Tret. I respekton si vajzë? O, shumë. Si vajzë. A duhet me jetu sipas teje? Me nuse? Po. Po duhet me jetu. Se... Në jashtë dikun a në Prizren? Prizren. A në Prizren. A ndërgon a punon? Me ça merresh? A në vise? A në vise, po kjo punë është. A ndërgon? Normal. Sa vështirë sot me qenë grua? Mjaft vështirë. Mjaft vështirë. Po. A i kuptojnë brengat burrat e grave, hallet që i kajnë? Normal, imi po. A i ti po? Po. Sa mundohesh në krah me pas nevojë kur ki ti, si raste? Si? Sa e ki, domethonë, çdo herë për krah, kur ki nevojë? Shumë e kam përkrahjen. Kam përkrahje. Sa vite jeni bashkë me to? 42. U, mashallah, po shumë. Qysh jeni njoftu me to? Jemi njoftu. Si gjithë? Si gjithë. Jo me dashni. A, me dashni, sa ma mirë. S'ka. A të kujtohet takimin e parë? Qysh jeni njoftu me to? Ku jeni taku me to? A, çka të kujton? A është ai person i njëjtë, qysh ka qenë në fillim? Veç ma i mirë. Veç ma i mirë. Po. Çka bëni për veti, bre? Gjithçka. Diçka që ty të la përshtypje për të parë. Person serioz, i dashun, gjitha. Sa me pat, sa me pat. Jo gjitha e pajnë atë pat ato gratë. Jo. A më tregon sa ja din vlerën bashkëshortit tënd? Shumë ja di vlerën. Unë atij, ai mu. Çka e bën një çift dashtun edhe të kompletun sipas teje? Nëse njëni tjetrin e përkrahin. A po përkrahen sot çiftet mes veti? Jo, sa unë. A jo sa ti, a? Ça ka ma shumë ti që përkrahesh se jo se tjerë? Unë për veti gjithçka. Për tjerët nuk di. Këto ndarjet që po i sheh çdo ditë që po kemi divorce, tradhti, si i sheh ti si grua? Shumë keq, po nuk i kuptoj se nuk jam unë prej tyne. Ama mendimi yt, pse po ndahen kaq shpesh? Se kur nuk e përshtat bashkëshortësinë, atëherë ndodhin këto. Duhet me qenë ti për ato, ai për ty edhe me pru një baraspeshë. Nëse një grua nuk po vlerëson një burrë, a duhet duhet ta tradhtojë? Jo, larg o Zot. Unë për veti jo. Për tjerat s'di çka të them. Ty si grua, çka të bën të fortë? Familja. Familja. Sa fëmijë keni fal? Tre djem. Wow, mashallah, me jetë gjatë. Vajzë nuk keni? Ja nuk kam. A, a të met merak që s'ki vajzë? Shumë, shumë met merak. Shpresoj që nuset e djemve t'i trajtojnë si vajza. A ke martu? Po tret. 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 A më tregon sa i trajtojnë, a, a, a i respekton si vajza, si ti vajzë nuk je? Po shumë, si vajzë. A jeton me to? Jetoj me njanën. Me njanën. A duhet me jetu me nuse djalit? A duhet me jetu sipas teje? Me nuse? Po. Po duhet me jetu, se na duhen. Po du një mesazh gjitha grave, kudo që janë, ça i po. këshillon një mesazh, një këshillë me ja dhënë? Në çfarë aspekti? Gjitha, për jetë, për punë. Ta dun familjen, fmit, gjithë. Ju përshëndes. Uroj ma të mirat në jetë, shëndet. Edhe unë juve.